Deputetja shqiptare në zi indahet nga jeta motra në moshë të re. Momente të vështira është duke kaluar në këto momente deputetja e Partisë Socialiste Blerina Gjulameti, e cila ka humbur në një moshë shumë të re motrën e saj. Ilva Macolli ka ndruar jetë pas një betaje të gjatë me kancerin, ndërsa lajmin e ndarjes së saj nga jeta e ka dhënë bashorti i Gjulametit. Kostika Gjulameti në një shkrim në rrjetet sociale shpreh dhimbjen e thellë për të humbje të parakoshme. Ai thotë: "U presh në paqe Ilva Macolli, thonë që ka Zot që mendon për njerëzit e mirë, me sa duket për ty pas planet të tjera. Askujt si bërë keq në këtë jetë, tash Zoti ta shpërblen në tjetrën."